punu shtëpia. Po të kanë 2 me 11, automatikisht shkon shtëpia. Çohet Kristi mos edhe këty, si po shkon puna, ku je tu i ra, dojnë me ditë. Dhe kështu çohen tanë. Prandaj thashun ka pas zgjedhje më të mirë. Kjo ishte e gjitha. Këtë do raportosh ti në kur shkosh në prefekturë. Absolutisht asnjë lloj raportimi. Ku e ke pati? Se ti ke qenë edhe jashtë. Ku e ke pati që unë një moment kam raportu ose unë thjesht nuk du të ri shumë shumë afër, sepse s'duhet bëhem Kuj afër? Si njës? Njerëzve të mi, e kupton veti. Sepse Po ja pra, më fali, këtu marrën mohabeti, këtu marrën myllet. Sepse ti njerëzve të mi, që këtu e pranën, pra ti i ke njerëz tuaj dhe i konsideron njerëz tuaj. Sepse nuk du t'ja prish lojën, a kupton? Po, jo, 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 Sepse ato janë clear, po, bëjnë qatë den, je tu i dhënë informacion atyne, je tu i dhënë. Asë ku, ma thuj ti? Që s'ja prish. Dhe kur thu njerëzve të mi, dhe kur thu njerëzve të mi, unë di këtë, që unë nuk hinj te njerëz tuaj. Kështu që automatikisht unë e di që ti në momentin e parë kur t'jepet rasti, ti e fut e birë. Të unë, bashkë me këtë shkurën tonë, që ke kriju, jo që ke kriju ti, po që është kriju. Dhe ty, do me thonë, sa do që i palos që është mirë, që kaq tradhtojnë sytë, do me thonë, që të tërhekun buzë me zërë lartë dhe më je ditë unë më bapë më s'kam kështu, ja ike, ka që ishte. Jo. Po jo, më sa është më fort se ti. Jo. Se, a di pse nuk kjo? Fal, a di pse nuk kjo? Se realisht, fal, a di pse nuk kjo? Në se ti je bindur dhe je vetëdijshme që nga unë s'ka ardhur asgjë e keqe alo. Jo. Alo, nuk them a do.